Më 30 korrik 2020, Pamfleti publikoi një tender të firmosur nga Ministri I Diasporës Pandeli Majko për 2.000 copë kartona, loja MOS U NXEH, e nga 3 komplete me zara e gur loje. Mirë po publikimi I njoftimit për tenderin loja MOS U NXEH, na pas kanë nxehur Ministrin Majko dhe Drejtorin e Qendrës së Botimeve për Diasporën në këtë ministri, Mimoza Hysa Çuliqi, e cila ka reaguar më e nxehur se Pandi, duke I quajtur shpifje e dashakeqësi. Pa u nxehur fare nga proza e drejtore Mozës, me urdhrin ta heqim lajmin e publikuar, po I përgjigjemi me qetësi disa gënjeshtrave që ajo ka thënë në reagimin e dërguar në pamfleti. Faktet që nxehën murgjit e Ministrisë së Diasporës ja si gënjein për të fshirë skandalin. Ju na akuzoni se lajmi I publikuar nga pamfleti është I rrem, por njoftimi I tenderit për 2000 copë karton loja MOS U NXEH është publikuar nga vet ju në buletinin e APP. Ju thoni se kartonët loja MOS U NXEH do prodhohen për diasporën shqiptare, por do t'i shpërndani në Korçë, Tiranë, Vlorë e Shkodër. Janë zona të diasporës shqiptare këto apo janë Shqipëri? Ju thoni se loja MOS U NXEH është projekt e kontribut nga OJF, Trashëgimia Kulturore pa kufi, por në fakt njoftimi është tender me fonde publike e jo dhurat. Ju keni harruar të thoni se kjo OJF jo qeveritare është shoqatë që ka përlar projekte nga kjo qeveri dhe nga Ministria Majko për libra me përralla, qeleshe e bishta lopate me logo bustin e Skënderbeut. Ju thoni se loja MOS U NXEH është pjesë e koleksionit didaktik e ka kushe ka të hartuara nga kjo OJF. A mund të thotë drejtoria Mimoza Hysa nëse ka lidhje pune me ndonjë antar apo antar e bordit të OJF-s, qysh nga koha kur ishin bashkë drejtor në Ministrin Kumbaro? Ju thoni se koleksioni e ka kushe ka, ku bën pjesë edhe loja MOS U NXEH, është hartuar nga specialistë europian të trashëgimisë dhe të institucioneve tona zyrtare, por ata janë në punës të qeverisë pas një lidhje me trashëgimin kulturore. Ju thoni se prodhimi I 2000 kartonëve loja MOS U NXEH është miratuar si projekt shkencor nga Këshilli I Botimeve për Diasporën, ku jo çuditërisht, kryetari është Piro Misha, I cili thuhet se bën pak biznes privat me tenderët dhe projektet e drejtorisë së ministrisë suaj. Ju si drejtori e ministri, tepër të nxehur nga turpërimi publik që I keni bërë shtetit dhe fyerjes së diasporës, kërkoni nga pamfleti të heqim lajmin për tenderin e prodhimit të 2000 kartonëve loja MOS U NXEH. Mirë po ju bëjmë dije se jo vetëm nuk do ta fshim, se do publikojmë skandale të tjerë për tendera të tillë me doza komike e leverdi ekonomike, me styre punët e Piro Mishës & Co. Por zonja drejtore e lojrave të diasporës, do publikojmë edhe fakte për libra shkollor, artistik, historik e argëtues që në vendimin e qeverisë figurojnë falas, ndërsa ju I keni çuar në diasporë me çmime për të shitur. Kaq për sot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.